E, të më 600 euro nëse se që No llapa! No llapa. No kiss! Beautiful. Ah? Beautiful. What? O, që shë nonën? E suada, e suada, ta bëjmë kështu suada. Po e kapë në kari, do çoj 200 euro. 1000 euro now. E, i send me MoneyGram. Yes, bro. Tomorrow, Me big boss. Mashallah. Who's your friend? Yes, yeah, my friend, yeah. E, o suada. He's rich, rich. Albanian. From Kapë në Albania. kari, do çoj 200 euro. He's Kapë në famous kari. too? Yeah, yes, famous. Yes. He have money, we are alcohol. You drink alcohol? YouTube'dan hediye mi gönderiyorlar? O privat. Kapë ka kari. Ja, para gönderiyor ona. Po kapë ka kari, do çoj 200 euro. I follow him too. What is his name here? Fire. Fire, Fire. Okay, I will follow later. Ky që ka rrotkare, ma se bën dënim për lekë, ky është rrotkare. Thuj t'jap i shit. Do t'japin do na You japë. send me my how many days you stay here? Oh, 8 days more. Ah, me 10 days. Oh, same like Yeah. us. Që janë nonën. Look, I have no internet. Suada, do çoj 150 euro Suada, vetëm futi One second, I llapën. write you. Bëj llap me kursën, duket do ka me Do ta 100. qiu të vari karen. Bëni llap tamam, e Yeah. kur. Bunun da 210 WC var ya. Eğer bunda 210 WC varsa Bëni llap tamam me qifsha rracë. Oh my God. Si është prefiksi italisë, mër? 39 se s'po e maj men. Po, 39. A? Ua, po m'prek ky mu, po m'prek. Po E, o zot. Po. Ti edhe Që ka shumë. të m'prek, moj? Jam fiksu me ty, ej. Që ka të m'prek, kari. E, amon futja Që ka të llapën. m'prek. Ua, llapën. m'preku ke kurrizi. Hajde ta bëjmë me dënim, po hupon Do të vjem gjithë. renun tani se që ka të m'shi, kështu. Je, po hupa unë, bëj se në që je famoze do me të qi pidhi robëve. Po, do me m'shi, po s'ja japun këtit, jo, se shaf qa që qik vari kars. This is my number, okay? Okay, write me on WhatsApp. E, ti ke mrenun? I go now, bye bye. Jo, rri me qifsha rob, Bye bëj bye. Do me m'shi me zor. bëj loj me dënim me qifsha rob What? në tjellë. Do me m'shi me zor këre. Bëj loj me We can dënim work me. a little bit together here. Ha? We can work a little bit together after life. Bëj llap, amon. Ta bëj llap, bëj llap, Po më ka dorën. No. bëj llap. Tomorrow. No, you don't? Tomorrow. Okay, how you like? Okay. Bye bye. Ti Ta më i kurë, Do me m'shi me zor, e. Po më shin live, e, horo, çka. Bëj Nis loj me lekë do dënim. të bo. Më ka pa dhe shtëpinë, qa shtëpia jam vari karen. Ku më shofi ky nesër me dy kalamoj mu? Bëj kurë, bëj bëj loj, bëjmë loj me dënim, po hupon të gjithë gjithë të rrarë. Po hupon, Va, më futi llapën. po i U, të bushta. ngër dreqe. Ta më i kurë. Qifsha nonën, i kërë se më kapi me zor, po më kapte dorën, qas po më kapte. I po la vjerja. Qifsha nonën. Ta më mo, i bëj loj me Më futi dënim. llapën. E, mirë, me e shishen futën në bythën. Tash 100 euro më ke edhe një avion, a? Jo, ta Kujto? qiva motrën, thash 100 euro do gjy me gjithë avionin, se qiva, mos më bo me hile se Avioni është qiva. 80 euro, qifsha rob. Qiva rracën bythë pe Se bërë futa llapën qime. vjetër nga Të halli. 30 euro dhjetë ju qifsha rracën, do çoj Kisha 100 një euro. për i vinte alkohol, kishe pi këtu, rrot kare. S'kishe Ra, lek, edhe 8 ditë do rri këtu. Isha alamet kingu, pidh robshe, pse po Ishe i mirë, ishe i mirë. 200 euro, po pra, e. Po, Për 200 euro. 200 euro vetëm për puthën dhe një avion. Nëse ta qiva motrën më i Mos po rroski. kare më mua. Më i pidh motrën se thash me gjithë avionin me rëp shtëpi, më hakari mu pidh rob. Mos ja shinone, ne, për qa puthon? Ka ardhe euro pse të kam qu sot 200, kam qu 460 euro më i motër shime. Rëp shime mundit. Për 100 euro i futa llap tjetrën, në? A do marr shishe një herë futën në byth varikarin. Jo, jo. Po, po. Qa motër Po, po. shime. Si po të si e vështirë ati, po pse s'ja ashtu më i pidh më, pse s'ja marr karin gojë. S'kishe lek, mor, s'kishe lek. S'kishe lek, a je. A e bëjmë kështu, qofse hupi unë gjy dy Ferrari, po hupi ti ke futi llap. Jo, se hika unë nga i po boll. E, po ti the që do më gjush një avion dhe 100 euro. Kare me rëp shtëpi, thash 100 euro gjithsej me gjithë avionin ti qu kështu thash 100 euro kare. Po një avion janë 80 euro, për çfarë puthen për 30 euro ta? Mirë, ta nxësh i çik cicat. Ja, ja, nuk gjvisha më. Si vola virja mutit. Unë A do me me çik? ke sande. Nxjerr vetëm i çik kokën. Jo. Jo. Ma me rradh burte. Ore, po këto që janë fiksuar të tuja këto, këto që janë manjake. A me çfarë do i lim? A, që të nimi të bësh? Kam dushin aty, po s'doja më u la, mo. Ha? Kam gjithë super dush kam. Në mu fut mu la. Mi hajde për me të lame. Po, do gjuje dy aviona, 100 i kam edhe 100, 200 euro do çoj nesër. Po hun me ti do futesh ti pjedh robsh në dush. Me roba. Pa futë vari kari me roba. Jo flokët, flokët se mezi kam tha, jo flokët. Hajde, futu busht. Po me roba, me çfarë robash? Me roba futu, hajde. Mos më del tabela. Hajde, futu kurv. Hec. Hajde grupit i marrim i 200 euro, hajde. Jep, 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 Kujtova këtë lojë do marr 200 euro nesër. Hajde, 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 hajde. Jo me prekje se më bllokohet live. Mos e Me leni, roba. mos e leni lavirën çuna, mos e leni, mos e leni. Hajde ti marr 200 euro, ma më merrni këtë lojë, ju hëngsha mundin. Si pa roba, si qite rob në pjellë, jo, Jo pa roba, jo me roba, mos më çani karën, llokum. Çuna nesër, nesër, jepi që bash, jepi, jepi motër qime s'mundit, o çuna na Unë jam po. super pill, unë kap kara këtu, të dal tu kapi rroçk. Jam si këto kurva që s'dalin nga shtëpia, baxhellat. Gjithë e qunë. Baxhella, ajo e Francës i bie me gishta ajo. Fshi, bjeri me gisht, fut gishta duke më pa mu duke qi. Qinja motrën se na mori menjën në për ta fusim dush, o çuna, manja menjën lojë, nuk e hek dot pa rroba si blokojnë live-in bushtrës, kurvës. A kupton? Nesër, pa rroba.